E quajnë të çmendur, 25 vjeçaria paguam 15.000 pound për tatuazhe. 15.000 pound vetëm për të mbuluar trupin me tatuazhe. Kjo është historia e një vajze në Mbretërinë e Bashkuar. Nadine Anderson ka mbuluar me tatuazhe rreth 90% të trupit të saj, madje duke zgjedhur që pjesën më të madhe të lëkurës ta ngjyros me ngjyrë të zezë pas një dizajn. Ajo tregon se ka adhuruar gjithmonë tatuazhet që babai i saj ka patur dhe dhurata që i ka kërkuar në moshën 18 vjeç ka qenë pikërisht që edhe ajo të bënte disa tatuazhe. Ai më tha se nëse mendoj se kjo është mirë për mua dhe nuk më shkakton asnjë problem, atëherë mund të vazhdoj dhe të bëj sa të dua. Pamja e saj sot është shumë e çuditshme, ndërsa thot se një pjesë e familjes së saj dhe miqve mendojnë se është çmendur që ka përfunduar në këtë fazë. Anderson nuk e vret as pak mendjen për komentet negative, teksa thot se ndjehet rahat dhe i pëlqen përfundimi. Të gjitha këto tatuazhe i kanë kushtuar asaj plot 15.000 pound. Në rrjetet sociale, komentet ndaj saj nuk kanë qenë shumë pozitive, por 23 vjeçaria thot se nuk shqetësohet as pak dhe se çdo kush ka të drejtë të bëjë ç'të dojë me jetën dhe trupin e tij.